Do të vazhdojmë të flasim për situatën e pandemisë në vendin tonë. Kam në lidhje të drejt për drejt me Skype zotin Bart Spahia, ish deputet i Partisë Demokratike, njëkohësisht edhe mjek. Zoti Spahia, ju përshëndes, faleminderit që u bashkuat në hapësirën e intervistës. Faleminderit ju përshëndes edhe unë. Para pak ditësh, zyrtarët Ministrisë Shëndetësisë folën se Shqipëria ka kaluar pikun e pandemisë, por nga ana tjetër, po t'i referohemi shifrave të ditëve të fundit, kurba ka pasur luhatje të ndjeshme. Si vlerësoni ju këto të dhëna? Shiko, për sa i përket asaj kurbe, është e qartë dhe në fakt është dokumenti i cili fakton mos seriozitetin e trajtimit të kësaj emergjence nga ana e strukturave të qeverisë shqiptare. Ajo kurb është shumë domethënë se për këtë që di ta lexoj, tregon edhe një herë gabimet apo tendencën për të mbulu numrin e vërtet të prekurve nga ky koronavirus nëpërmjet lojës me testimet apo numrin e testimeve që heri ulin, heri rrisin dhe për fat keq shikohet qartë që sa herë rritet numri i testimeve, ashtu rritet edhe numri i personave të konfirmuar si të prekur. Pra, po të vënë re, është një kurb e cila ka luhatje të jashtëzakonshme, as pak normale, nuk e shikon në asnjë vend tjetër, dhe është rezultat vetëm i mënyrës jo profesionale dhe tendencës për të mshef realitetin me anë të realizimit të testimeve. Shikoni pikun e ngritjes dhe të uljes e kësaj kurbe dhe ajo flet më qartë se çdo gjë tjetër. Nga ana tjetër, do ta thoj, do të veja theksin edhe një herë fort tek rëndësia e marrjes me seriozitet në përballimin e kësaj situate. Për fat keq, kemi dy aspekte, kemi një disproporcion midis masave restriktive dhe sakrificave që u kërkohen qytetarëve shqiptar në raport me masat apo hapat që po ndërmerr qeveria shqiptare për të shfrytzuar dhe për të përfituar në një farë mënyrë nga kjo sakrificë e jashtëzakonshme që po u kërkohet qytetarëve shqiptar. Duket sikur vetëm qytetarët po sakrifikojnë në këtë luftë, duket sikur vetëm ato janë aktorët e vërtetë të cilët po sakrifikojnë në përballimin e kësaj situate, ndërkohë që shohim një apati totale dhe një mungesë veprimi apo hapash nga ana e qeverisë shqiptare, e cila duhet ta shfrytëzonte maksimalisht të gjithë këtë sakrificë të jashtëzakonshme nga ana e qytetarëve shqiptar, duke përfituar, duke testuar, duke gjurmuar dhe duke izoluar personat e prekur nga ky virus, që e vetmja mënyrë për ta zbutur atë kurbën dhe për t'i dhënë një uniformitet apo një trajtshmëri të cilën sot nuk e ka as pak siç e keni pa dhe ju. Zoti Bardi, çfarë hapash nën kuptoni? E lidhni me testimin, kërkesën që keni bërë vazhdimisht, sepse gjurmimi dhe identifikimi atyre personave të cilët kanë qenë në kontakt me të prekurit po bëhet? Shiko, jo, absolutisht nuk po bëhet, shifrat flasin qartë. Nuk mund të quhet gjurmim dhe testim me disa vatra të hapura tashmë shumë aktive në Shqipëri, me një numër rreth 200 testimesh në ditë. Duhet ishin disa qindra testime vetëm në secilën vatër të hapur sot, duhet ishin me qindra gjurmimet e personave, e kontakteve të gjithë personave të konfirmuar pozitiv. Pra, kjo nuk është një opinion personal, kjo është një fakt profesional, e thonë të gjithë specialistët e fushës, e thonë me forcë dhe e kërkojnë organizata botërore e shëndetësisë, specialistët e tyre, udhëzimet e tyre, e thonë qartë, çdo vend po e thot qartë domosdoshmërinë e zhvillimit të testimeve në mënyrë sa më masive, sidomos për sa i përket gjurmimit dhe izolimit të kontakteve të personave të prekur. Ne kemi, si Parti Demokratike, ne kemi dhënë opinionet, kemi dhënë sugjerimet
tona, kemi bërë dhe propozimet tona të cilat për fatkeq qeveria shqiptare ka zgjedhur të mos i marrë parasysh në këto momente shumë delikate kur në fakt po flitet shumë edhe për hapjen, për mundësinë e hapjes, një mundësi të cilën po e presin me shumë padurim shumica e shqiptarëve, fatkeqësisht shikojmë që nga ana e qeverisë shqiptare nuk ka një strategji konkrete apo një plan konkret masash. Ka një mungesë të plot transparence për sa i përket hapave të ndërmarrë, dhe ne jo pa qëllim i kemi bërë thirrje vazhdimisht qeverisë shqiptare që të marrë parasysh propozimet tona, të marrë parasysh edhe ato 5 pika të cilat u bën publike nga kryetari Basha me shumë dashamirësi, gjithmonë në funksion të ruajtjes së shëndetit dhe jetës të qytetarëve shqiptar, dhe këto kryesisht konsistojnë në marrjen e hapave për sa i përket rritjes së numrit të testimeve, apo rritjes së kapaciteteve për testim, dhe kam fjalën këtu për shtimin e aparaturave dhe makinerive, apo siç është pika 2, pajisja me mjete mbrojtëse e mjekëve dhe aktivizimi i mjekëve dhe përdorja e mjekëve të familjes në përballimin e kësaj situate. Zoti Bardi, po. Strukturave shëndetësore në qendra të tjera, jo vetëm në Tiranë, po edhe në qytete të tjera të Shqipërisë, e cila do të rriste kapacitetin testues, por edhe do të krijonte një pasqyrë më të qartë të gjendjes reale me cilën përballemi ne, të përhapjes së virusit gjithmonë, apo pajisjen, domosdoshmërinë e pajisjes së strukturave mjekësore, të cilat do të përballonin në një fluks të mundshëm mbas kësaj hapje, pasi duhet marrim parasysh të gjitha skenaret e mundshme, duhet jemi të përgatitur. Çështja në trajtimin e kësaj situate nuk ka asnjë çështje më të rëndësishme se sa parandalimi apo parashikimi i gjitha skenareve të mundshme, dhe ajo çfarë është më e rëndësishme, rritja e buxhetit të shëndetësisë për përballimin e kësaj emergjence, e këtij virusi. Po, e ka kapacitetet Shqipëria, zoti Spahia, që t'i rrisë këtë buxhet për shëndetësinë? Absolutisht, ne kemi thënë vazhdimisht, nuk mungojnë kapacitetet, mungon vullneti politik, ka një insistim, një kokfortësi nga ana e kryeministrit për të mos cënu ato para të atyre oligarkëve që kemi thënë vazhdimisht ne, për të mos cënu kontratat me to, në kohë që duhet të veprohej urgjentisht nëpërmjet të ndërprerjes së atyre kontratave as pak serioze, thellësisht korruptive, të PPP-ve apo të atyre koncesioneve të famshme që ne kemi bërë publike. Do të mjaftonte thjesht dhe vetëm bllokimi i tyre dhe realokimi i fondeve të buxhetit nga PPP-t e famshme tek emergjenca për të përballuar jo vetëm aspektin mjekësor të kësaj situate, i cila është kryesorja, pasi bëhet fjalë për shëndetin e qytetarëve, por edhe një aspekt tjetër të rëndësishëm, po aq të rëndësishëm, siç është aspekti i përballjes ekonomike, pasi tani më 6 javë mas fillimit të kësaj emergjence dhe fillimit të këtij izolimi, do të thoja, të qytetarëve shqiptar, kthehet në një problem jetik edhe përballja me situatën e rëndë ekonomike të cilën janë të detyruar ta përballin qytetarët thjesht pa asnjë ndihmë ekonomike nga ana e strukturave shëndetësore. Pra, një tjetër aspekt i rëndësishëm do të thoja është edhe përballja për sa i përket aspektit ekonomik. Qytetarët sot janë në kushte skandaloze, duhet ta kemi parasysh, ne vazhdimisht kontaktojmë me qytetarë të Shqipërisë, të cilët po aq sa janë të shqetësuar për aspektin shëndetësor, janë thellësisht të preokupuar dhe në vështirësi të jashtëzakonshme edhe për sa i përket aspektit ekonomik. Sigurisht, ndoshta në të ardhmen do të ketë edhe një paket ndihme edhe për ta, të paktën kështu është lënë të kuptohet që do të kenë ndihmë
të gjithë ju është ardhur në ndihmë, thotë qeveria, edhe nëpërmjet pakove ushqimore. Megjithatë, unë doja t'ju pyesja edhe për planin e hapjes, lehtësimit masave nga e hëna. Ju thatë që qeveria vepron pa strategji. Në fakt, ka një plan masash që do të filloj me hapjen e bizneseve të pakicës të hënën, do të vijoj më saktë, dhe nga ana tjetër edhe 19 bashki të paprekura nga Covid do të kenë masa të lehtësuara ose tërësisht hapje. Çfarë nuk shkon me këtë lloj strategjie? Shiko, e para fare nuk shkon fakti që ne nuk kemi sot një pasqyrë reale të prekurve nga ky koronavirus. Kush e thot që nuk ka të prekur në këto zona jeshile? Kush e thot? Janë bërë testime? Janë bërë testime masive, pasi duhet ta kemi qartë që ky është një virus i cili në pothuaj 80% të rasteve nuk shfaq simptoma. Dhe këto po merren vesh çdo ditë, po thuhen vazhdimisht çdo ditë nga specialistët ndërkombëtar kryesisht. Ky është një virus i cili nuk shfaq simptoma. Pra, është e pamundur të kuptohet nëse ka të prekur apo nuk ka të prekur pa pas një testim apo nuk po e them masivisht të gjithë popullatës, por sigurisht të personat me risk të lartë do duhet patjetër të kishte testim. Dhe kam fjalën këtu minimalisht për personelin mjekësor infermieristik apo për personelin e policisë, të cilët janë në kontakt të vazhdueshëm me qytetarët, apo për punojës të zyrave të cilat ofrojnë shërbime dhe janë në kontakt të përditshëm me qytetarët shqiptar. Do duhet të testonin, do duhet të kishte paktën një garanci që ka realisht vende të pa prekura, pasi pa testime nuk mund të krijohet kjo ide, dhe sigurisht që pastaj do duhet të merreshin masa konkrete, një prej të cilave, dhe unë jo pa qëllim i rreshtova 5 propozimet, 5 masat për të cilat janë propozuar nga Partia Demokratike, ku bëj fjalë pikërisht për domosdoshmërinë e testimeve, domosdoshmërinë e nxjerrjes së një urdhri për pajisjen me maska falas për qytetarët shqiptar dhe detyrimin e mbajtjes së maskave të paktën në publik, apo pajisja e strukturave shëndetësore lokale në mënyrë adekuate për të testu apo për të mbajtur nën kontroll pacientët e zonave të tyre, në mënyrë që të kishim një opinion edhe të tyre mbi masën e përhapjes së këtij virusi apo mbi realitetin e përhapjes së këtij virusi në zonat të caktuara. Po, ju i përmendët ato grupe të cilat janë më të riskuara, siç janë mjekët, infermerët apo edhe policët. Por nga ana tjetër, deri ku duhet të shtrihet ky lloj testimi, zoti Bardhi, për të kuptuar, sepse pretendohet që 80% e popullsisë do të preket nga koronavirusi. Atëherë, çfarë do të ndodhte nëse ne do të identifikonim një pjesë të madhe të qytetarëve që janë prekur dhe janë asimptomatik? Shiko, e gjithë lufta sot bëhet për 2 arsye madhore. E para për ta zbut atë kurbën në mënyrë që t'i japim mundësi strukturave spitalore dhe sidomos reparteve thellësisht të specializuara siç janë terapitë intensive dhe reanimacioni për të mos u gjendë përballë një fluksi të menjëhershëm, të papërballueshëm për trajtimin e pacientëve me probleme apo komplikanca të ndryshme. Dhe aspekti tjetër ku konsiston e gjithë lufta e madhe për identifikimin nëpërmjet testimeve është tek fakti që t'i japim mundësi popullatës ta zgjasim sa më shumë, ta ngadalsojmë sa më shumë përhapjen e këtij virusi në mënyrë që të presim, t'i japim mundësi popullatës të presim ato vaksinimet apo gjetjen e një vaksine, të ruajmë atë shtresë thellësisht të rrezikuar siç janë shtresa e të moshuarve dhe sidomos shtresa e të moshuarve me komplikacione kolaterale siç janë të bashkangjitura, siç janë probleme kardiake, probleme pulmonare të tjera, probleme renale apo probleme cerebrale, pasi është e qartë tashmë që koronavirusi është thellësisht i rrezikshëm për jetën
pikërisht e këto persona me të moshuar dhe sidomos me komplikacione të tjera. Ka një lidhje të drejtë për drejtë dhe një korrelacion midis prekjes të këtyre pacientëve pikërisht me patologji të tjera dhe rritjes së numrit të vdekshmërisë. Pra, ne duhet bëjmë gjithçka pikërisht për të mbrojtë këto shteresa, sidomos shteresat thellësisht të rrezikuara, duke ngadalësu ritmin e përhapjes së këtij virusi dhe duke i dhënë mundësi si strukturave trajtuese tonat për të mos u gjënë në një fluks të papërballueshëm, ashtu edhe për ta zgjatë në kohë në mënyrë që t'i afrohemi sa më shumë kohës së realizimit apo të pasjes së një vaksine kundër këtij koronavirusi. E gjitha kjo konsiston në pikërisht në marrjen e këtyre masave të domosdoshme për ngadalësimin e përhapjes, identifikimin, nxurmimin dhe izolimin, mënyra vetme e të cilit është shtimi i testimeve. E thot çdo kusht, e thonë të gjithë specialistët ndërkombëtar dhe është e kot tentativat për të mashtruar në mburojjen e gjasme opinioneve të komisioneve, a komiteteve të ekspertëve. Unë i bëj thirrje kujdo specialisti apo personi të interesuar. Mjafton të shikoni të ndiqni informacionet në mediat më prestigjioze, BBC, CNN, ABC, të gjitha kryefjala e gjithë specialistëve, ekspertëve ndërkombëtar dhe politikanëve në vendet perëndimore është domosdoshmëria për shtimin e testimeve dhe domosdoshmëria për rritjen e kapaciteteve trajtuese. Është fare çdo tentativë tjetër për të mshef mas pseudo opinioneve të pseudo komisioneve të ekspertëve është thjesht dhe vetëm një tentativë për të mulu paaftësinë si parandaluese, ashtu edhe paaftësinë në përballjen me këtë situatë, në sigurimin dhe garantimin e mjeteve minimale mbrojtëse, testuese dhe diagnostikuese dhe trajtuese për sa i përket këtij koronavirusi. Po, përsa i përket akuzave të opozitës, si qëndron e vërteta pasi kryeministri Edi Rama i ka hedhur poshtë këto akuza duke theksuar se tenderat janë bërë sipas procedurave ligjore? Shiko, është e turpshme të konsiderohen tenderat sekret sipas procedurave ligjore. Ne kemi denoncuar vazhdimisht kontratat sekrete për pajisjet spitalore anti-Covid dhe kemi thënë vazhdimisht që janë përdorur nga qeveria thjesht dhe vetëm për të vjedhur qytetarët shqiptar. Ne e kemi zbuluar tashmë nga kontratat e fshehta vjedhjet skandaloze që janë bërë si për sa i përket testimeve, maskat dhe mjetet mbrojtëse për personelin mjekësor, tenderat e fshehtë korruptiv për respiratorët e tjerë. Si keni gjetur të dhënat për këto tendera, zoti Spahiu? Po sigurisht që Partia Demokratike ka burimet e veta shumë të sigurta, të cilat nxjerrin në pahë edhe një herë korrupsionin, mega korrupsionin që po bën qeveria në këtë situatë krize nëpërmjet tenderave të fshehtë. Mjafton të përmendim këtu tenderat e fshehtë për kitet për testim që janë blerë me 4 fishin e çmimit real, apo tenderat e fshehtë për maskat dhe mjetet mbrojtëse të cilat janë marrë me 3-4 fishin e çmimit real, dhe ne kemi denoncuar vazhdimisht kur në një kohë kur qytetarët e blenë me 4.000 lekë të vjetra një maskë, qeveria jon i tenderote me tender fshehtë me 8.000 lekë. Dhe i merrte nga kompanitë Farmanet apo Euromede. Ndërkohë që nuk kemi sot e kësaj dite absolutisht as edhe një fjalë apo një reagim serios, konkret për sa i përket këtyre skandalit të maskave apo maskave edhe të skaduara, me të cilat u furnizua edhe spitali infektiv në Tiranë, të cilën e denoncoi edhe emisioni Bum, emisioni i televizionit tuaj, ishte një skandal i vërtet i cili i bashkohej skandalit të maskave me të skaduara prej 10 vitesh, të cilat ishin shpërnda shërbimit shëndetësor parësor,
apo skandali tjetër të cilin e kemi denuncuar për sa i përket porositjes dhe tenderimit sekret prap të 54 respiratorëve me datë 3 prill, ku prej të cilëve deri tani kanë ardhur vetëm 5, ndërkohë që do të duhej, siç parashikonte kontrata, brenda 7 ditëve të vinin 20 respiratorët e parë. Sot e kësaj dite akoma nuk ka asnjë reagim. Kemi vetëm 5 respirator të arë nga 54 që do të duhet të vinin, edhe kjo nga kompania TBS 96, dhe qërshimi i tort pastaj ishte tenderi i skandaloz, njëri prej 10 tenderave të sekret të miratuar me datë 18 prill, si që ishte tenderi i letrave higjienike, i cili ishte si për qesh, ashtu edhe për qa, pasi nuk e kupton dhe nuk besoj se ka shqiptar apo njeri në botë i cili mund ta kuptoj arsyen e mbajtjes sekret të një tenderi për letrat higjienike në përballimin e situatës nga koronavirusi. Pra dhe njëherë është e qartë që nga njëra anë nuk janë marrë iniciativat e duhura dhe masat e duhura në kohën e duhur në fillim të kësaj epidemie për ta izolu dhe për ta zgjat pastaj izolimin e vendit, pikërisht duke shfrytzuar sot këtë situatë për realizimin e tenderave sekret që tani më është e faktuar që janë thjesht dhe vetëm një mënyrë për të realizuar mega korrupsion në larg syve të qytetarëve shqiptar dhe në fshehtësi të plot apo në mungesë të plot transparence nga ana e tyre dhe strukturave që kanë për detyrë të ndjekin dhe të serojnë këto vendimarrje as pak të transparente. Po, faleminderit edhe një herë zoti Spahia për këtë komunikim në Radio Televizionin Ora. Ju faleminderit ju.